Qendra komunitare në fshatin Rëmbeci u nënshtruar rikonstruksionit për ta kthyer atë në funksion të banorëve. Punimet e fazës së parë tashmë kanë përfunduar e më pas kjo qendër do të ketë disa funksione për zhvillimin e aktiviteteve të ndryshme, për zhvendosjen në të të qendrës shëndetësore të fshatit, si dhe si një qendër ditore për moshën e tretë. Kjo godinë ishte bërë si një gangrenë në mes të fshatit me një investim fal bashkisë Maliç, kjo është kthyer në identitet siç ka qenë më përpara në kohën e sistemit. Siç e shikoni dhe vetë, ajo është gjithçka e përfunduar. Shumë shpejt do të vihet në punë. Mendohet që të krijohet një ambient në një sallë madhe e lartë në katin e dytë për të zhvilluar aktivitetet që mund të ketë njësi administrative po janë edhe bashkia qendër. Gjithashtu në katin e parë, siç e pa dhe vetë, janë dy ambiente ku është menduar, duhet ta diskutojmë edhe me komunitetin për të lënë një mundësi për të qëndruar mosha e tretë. Vetë banorët tregojnë se ka nostalgji për kohën e shkuar, kur në vatrën e kulturës zhvilloheshin aktivitete dhe shprehen të kënaqur që kjo godinë do të rikthehet në identitet. Kur u bau, bau vetëm për muzeum. Këtu ishe kinemaja, vatrë e kulturës, ku ta shi se ekzistojnë ata. Shumë i dobet, të mirën të reduan. Ja. Aktivitete bësh ndikur në fshat? Jam bërë dy seminare kombëtare këtu. Një për bujqësinë, edhe një për aktivitetet që sportive. Rehabilitimi i godinës është bërë i mundur fal një investimi nga fondet e vetë bashkisë Maliç, ndërsa është parashikuar dhe rehabilitimi i hapësirës së jashtme për ta kthyer në një lulishte sikurse ka qenë ndikur. Në godinë është ruajtur dhe një ndër elementët mural të së shkuarës.